Duket një vit suksesi ky i sivjetshëm për hostelin e qendrës rinore Arka në Shkodër. Turistëve të huaj për Metropolin Verior prej kohësh i është shtuar ky komponent dhe me sa duket, për vizitorët qof tranzit apo dha ata javor, kjo metodë akomodimi është i parapëlqyrur. Përgjithsi hosteli pranë kësaj qndre, shprehet se sezoni aktual veror ka pasur turist nga vendet e Europës Perëndimore, ndryshe nga sa i mësuar, vitet e kaluara ku në Shkodër shumica atyre tyre vinin nga vendet e lindjes. Numri ka qenë i kënaqshëm, turistët ka qenë i kënaqshëm, ka, pas ka, ka pasur një larmi turistash, nuk kanë qenë të specifikuar nëse ti sezoni ka pasur një larmi turistash siç ishin gjerman, italian, polak francez, nuk ka pas nga gjitha llojet. Pikat kryesore të frekuentimit, domethën pika që ato synojnë janë Alpet. Itinerari më i ndjekur është Koman, Valbon set dhe kthehemi prapë në Shkodër. Hosteli Arka duket më i preferuar në metropolin verior, pasi kjo shihet qartë edhe tek blogjet e njohura si TripAdvisor. Turistat të, që frekuentojnë hostelet janë pjesa më e madhe janë turistat tranzit, sepse vijnë për të qëndruar një ose dy ditë maksimumi. Kap nga ato që qëndrojnë edhe më shumë, por pjesa më e madhe janë turistë tranzit. Transmetojnë përshtypjet e tyre dhe në këtë lloj mënyre edhe ne kemi atë përfitimin tonë. Pjesa më e madhe janë turistë ditor, por është edhe një pjesë tjetër të cilët kanë akoma gjëra për të parë edhe qëndrojnë edhe për një kohë më të gjatë. Domethënë, mbesin kënaqur nga shërbimi dhe qëndrojnë për një kohë më të gjatë. Hosteli i qendrës rinore Arka instaluar në pjesën më të bukur dhe antike të qytetit në rrugën Gjuadol, ofron disa shërbime për turistët, nga bicikletat me qera e deri te guida turistike për, vinë për të huajt që vijnë për herë të parë. Hosteli u mundoson atyre lidhjet ose rrugët e transportit sipas interesimeve.